Partitë politike nuk do të shërbejnë më si zyra punësimi për të rinjtë, këtë ka shprehur ministri i Mirëqenies Sociale Rion Veliaj në aktivitetin Risi Albania, ndërsa ka shpalosur edhe disa nga strategjitë e punësimit të rinjve ku ka përmendur investimet në arsimin profesional në përputhje me kërkesat e tregut me qëllim rritjen e kreativitetit dhe eksplorimit të fushave të ndryshme nga të rinjtë si turizmi, tekstilet e të tjerë. Duhet të rregojmë pak edhe kreativ në çfarë lloj tregu ne do të konkurrojmë, në çfarë lloj tregu turistik ne do të ofrojmë. Nëse nuk përballojmë dot turizmin klasik, do doja që ky projekt mos ishte vetëm një proces mekanik i gjetjes vendeve të punës, po dhe i eksplorimit për tregje edhe për industri të reja ose për tregje kreative të industrive ekzistuese. Kërkesa e madhe për vende pune. Edhe për shumë kohë partitë politike dhe qeveria është trajtuar si një agjenci e madhe punësimi, ku punësohen militantët dhe ata që kanë kontribuar. Tani le ta themi troç, një gjë e tillë është e paqëndrueshme. Veliaj gjithashtu ka theksuar rëndësinë e shpirtit të garës e cili çon në krimin e sipërmarrjeve të ndryshme dhe në krimin e vetpunësimit të rinjve në fushat ku këta aspirojnë.